Këshilli i përbashkët i komunave serbe, i cili mbledh komunat ku jetojnë serbët në lindje të Kroacisë, është modeli të cilin kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka dhënë si propozim në Bruksel për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kurti pas përfundimit të takimit të nivelit të lartë në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi me presidentin serb Aleksandar Vučić, të martën të ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe Miroslav Lajçak, tha se ka dhënë një variant si draft vizioni për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Vizioni që propozova unë mund të them që është inspiruar nga një marrëveshje që ka bërë Serbia për normalizim. Është marrëveshja me Serbinë dhe Kroacinë për normalizimin. Unë jam inspiruar nga një model. Besoj se është modeli i duhur edhe për ne, deklaroi Kurti.